Pandeli Sotiri lindi në vitin 1823 në Selsk të Lundxëris, Gjirokastër. Mësimet e para i mori në qestoriat, nga mësuesi i popullit Koto Hoxhi dhe mësues të tjerë, në Shqipe greqisht që pajisën atë me njohuri dhe kultur të gjuhëve të uaja. Pas vrasjes së prindërve, detyrohet të largohet në Austri së bashku me vëllain e tij, Koto Sotirin. Studimet e larta i kreu në Vjen, ku diplomua për mjekësi. Gjatë shkollimit në Austri, Pandeliu mësoi shumë nga kultura gjermane, duke zotëruar atë mirë gjuhën frënge, si dhe pa haruar edhe gjuhën shqipe. Tërë veprimtarinë e tij, Pandeliu ja kushtoi lëvizjes për çlirimin kombëtar, endo nëse studioi për mjekësi, ai u lidh me arsimin, shkollën, publicistikën, në shërbim të asaj lëvizje. Në hapësirën shqiptare poshtoheshin pareshtur shkolla të huaja, sidomos ato greke, si dhe shkolla fetare të ndryshme. Për të drejtuar mësojnëtoren e parë, u thirr Pandeli Sotiri, për të punuar së bashku me mësuese patriotë të tjerë dhe me vëllain e tij Koto Sotirin. Drejtori i ri i shkollës arriti në Korç me 150 abetaret e para. Dërgimi Pandeli Sotirit në Korç ishte një mision i rëndësishëm historik. Misioni i tij ishte të drejtonte të zhvillonte vetë punën e mësuesit të gjuhës shqipe. Kjo shkollë do të ishte kombëtare në të gjitha pikpamjet dhe laike njëkohësisht. Do të ishte shkolla e të gjithëve. Shkolla mbahej me ndihmën e shoqërive të mërgimit, e të qytetarëve vendas, e administruar prej një këshilli të fshehtë, të përbërë nga Thimi Mitko, Orhan Pojani, Vani Kosturi. Hapja e kësaj shkolle përbënte një ngjarje të veçantë në historinë e arsimit shqiptar, sepse ishte një kurorëzim i përpjekjeve të përbashkëta të shoqërive adetare të mërgimit. Kjo shkollë fillon të realizimin e programeve për ruajtjen e kultivimin e gjuhës shqipe. Veprimtaria shumanshe dhe adetare Pandeli Sotirit po i shtonte urrejtje të mëdha armiqve. Në të gjitha burimet historike, flitet për organizimin e vrasjes aksidentale të Pandeli Sotirit në vitin 1891 nga armiqtë e gjuhës shqipe e të kombit shqiptar. Lufta midis shqipes e greqishtes jo vetëm që nuk ishte ndërprerë, por ajo vazhdonte të bëhej çdo ditë më shumë, një luftë e acaruar, derisa Shqipëria të shpallej një shtet i lirë. Profesor Dimitër Shuteriqi shkruan: "Kjo luftë u zhvillua përmes kërcënimesh e viktimash, sidomos pas krijimit të shoqërisë së Stambollit e çeljes së shkollave shqipe. Pandeli Sotiri mbeti i pari në këtë luftë, pas Naumve Qilharxhit, e më pas edhe Petronini Luarasit. I martuar me një grua, e bija një despot i grek me të cilën nuk kishte lindur fëmijë. Ajo së bashku me të atin e saj kur disën aksidentin e rënjes së Pandeliut nga kati tretë i shtëpisë në Stamboll. Humbja tragjike dhe e parakohshme e tij, e kurdisur nga armiqtë e kombit shqiptar, shkaktoi hidhërime në të gjithë shqiptarët. Petronini ka pohuar se Pandeliu u vra me dhunë prej armiqve. Synimi ishte që bashkë me mësuesin martir do të zhdukej dhe leja e dhënë për shkollën shqipe të Korçës, por planet e tyre nuk u realizuan, sepse shkolla vazhdoi të qëndronte hapur edhe për disa vite të tjera. Pandeli Sotiri, si adetar i shquar, zë vendin e nderuar në plejadën e martirëve të kombit shqiptar, në radhët e para të dëshmorëve tan, që sakrifikuan jetën e tyre për kombin, arsimin dhe kulturën shqiptare."